Mbrëmja kishte rënë qetë mbi shtëpi, por qetësia ishte vetëm në pamje të parë. Brenda mureve të Big Brotherit, emocionet nuk flen kurrë. Ato vetëm presin momentin e duhur për të dalë në sipërfaqe. Limi qëndronte vetëm në obor, i humbur në mendime. Ditët e fundit kishin qenë të rënda. Çdo hap që bënte dukej sikur sillte një pasojë të re. Çdo fjalë e thënë kthehej në temë. Dhe çdo heshtje interpretohej më fort se e vërteta. Bia e pa nga larg, nuk ju afrua menjëherë. Qëndroi pak, duke e vëzhguar. Ishte ajo lloj pauze që vjen kur zemra do diçka, por mendja ende heziton. Ajo kishte kaluar një javë të vështirë. Ishte ndjerë e rrëzuar, e padukshme, e harruar. Dhe tani, ndërsa e shite Limin aty, i vetëm, diçka brenda saj u zgjua sërish. Ajo u afrua ngadalë. Hajde, i tha me zë të ulët, po thuaj të butë, ta puth një herë. Se më ka marrë malli. Fjala mall nuk ishte e rastësishme. Ishte e ngarkuar me gjithçka që nuk ishte thënë më parë. Me netët e gjata. Me pritjet. Me ndjenjen e mungesës që nuk e pranon dot lehtë, Limi ngriti syt nga ajo. U befasua. Jo nga afrimi, por nga sinqeriteti. Nuk kishte lojë në zërin e saj. Nuk kishte provokim. Kishte vetëm një dëshirë të thjeshtë për afërsi. Për një moment, asnjëri nuk foli, pastaj ndodhi ajo që ndodhi jo si skenë, por si impuls. Një afrim i ngadalë. Një çast ku gjithçka përreth u zbe. Dhe një puthje që nuk kishte nevojë për përshkrim për t'u kuptuar. Ishte një puthje e ngarkuar me emocione të mbajtura gjatë, me një ndjenjë rikthimi dhe një kohësisht rreziku. Kur u ndan, asgjë nuk ishte më e njëjtë. Bia buzëqeshi lehtë, por sytë e saj tregonin diçka tjetër. Një lloj lehtësimi të përkohshëm. Sikur për disa sekonda, ajo kishte marrë atë që i kishte munguar, vëmendjen. Afërsinë. Ndjesinë se ishte e dëshiruar. Limi, nga ana tjetër, mbeti i ngrirë për pak çaste. Ai e kuptoi menjëherë peshën e asaj që kishte ndodhur. Nuk ishte thjesht një moment. Ishte një sinjal. Një hap që do të sillte reagime. Pyetje. Pasoja, duhej? Pyeti ai më në fund, jo si akuzë, por si dyshim ndaj vetes. Bia ngriti supet lehtë. Ndonjëherë, tha ajo, nuk është çështje a duhet. Është çështje a ndjen. Kjo fjali e la pa përgjigje. Ata u ulën pranë njëri tjetrit, por tashmë distanca ishte ndryshe. Afërsia kishte ndodhur. Dhe tani po vinte pjesa më e vështirë. Përballja me realitetin, kamerat kishin kapur gjithçka. Banorët e tjerë do ta shihnin. Do të flisnin. Do të gjykonin. Dhe diku tjetër, Alba do ta ndjente. Kjo ishte ajo që i rëndonte më shumë Limit. Ai nuk ishte i paditur. E dinte se çdo veprim i tij kishte valë. Dhe kjo valë nuk ndalej vetëm te ai dhe Bia. Ajo prekte edhe plagë që ende nuk ishin shëruar. Bia e ndjeu ndryshimin në energjinë e tij. Mos u mbyll, i tha ajo, nuk ishte krim. Jo, u përgjigj ai, po nuk është as e lehtë. Ajo nuk insistoi më. E dinte që kishte marrë atë që kishte kërkuar për momentin. Por gjithashtu e dinte se kjo puthje nuk ishte fundi i një historie. Ishte vetëm një kapitull tjetër në një rrëmuj emocionesh që po bëhej gjithnjë më e ndërlikuar. Më vonë, në dhomat të rrëfimit, Limi foli pak. Nuk e di a ishte gabim, tha ai, po e di që s'ishte e pafajshme. Ndërsa Bia, në anën tjetër, ishte më e drejtë për drejtë, më kishte marrë malli, tha ajo. Dhe nuk desha ta fsheh. Në Big Brother, momentet e tilla ndajnë publikun. Disa i shohin si ndjenja të vërteta. Të tjerë si lojë. Por për ata që janë brenda, ato janë reale. Të ndjera. Të rrezikshme, sepse një puthje mund të zgjas pak sekonda, por pasojat e saj mund të zgjasin shumë më gjatë, dhe atë natë, të gjithë ndjenë se diçka kishte ndryshuar sërish.